Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Antarët e Këshillit Politik të Reformës Zgjedhore kanë rinisur mbledhjen për të diskutuar mbi ndryshimet që do të kërkohen të bëhen në kod. Në tryezë po ashtu janë edhe ekspertët si dhe monitoruesit ndërkombëtar. Për më shumë detaje na informon gazetarja Fiorella Beleshi, cilën e kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Përshëndetje Fiorella, çfarë po ndodh, cilat janë temat e diskutimit sot? Përshëndetje Besmira, sa ka përfunduar edhe takimi i mes 4 antarëve të politikë, siç janë zoti Gjiknuri, zoti Hajdari, zoti Bylykbashi dhe zoti Vasili, të cilët edhe kanë firmosur marrëveshjen politike me 14 janar, e cila u bë dhe publike për reformën zgjedhore. Në tematike sot të tryezës mes 4 përfaqësuesve politik, si dhe ekspertëve, si dhe përfaqësuesve ndërkombëtar, siç ka qenë zëvendës shefja e delegacionit të Bashkimit Evropian dhe ambasadori britanik Norman Duncan, ka qenë miratimi i kalendarit të punës për reformën zgjedhore. Gjithashtu në këtë tryezë diskutuar dhe propozimet e Partisë Demokratike, siç ka qenë ajo ndarja e shtetit nga krimi. Ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e Partisë Demokratike që në kohën kur në shkurt të vitit të shkuar dhanë e dorëzuan dhe mandatet. Gjithashtu pjesë e kësaj tryeze edhe propozimet e Partisë Demokratike ka qenë ndryshimi i sistemit zgjedhor. Pas përfundimit të mbledhjes, në këto momente pritet që të dalin edhe përfaqësuesit politik, si të majorancës ashtu edhe të opozitës së bashkuar për të mbajtur një fjalim përpara kamerave dhe gjithashtu dhe për të thënë edhe propozimet të tyre dhe për të bërë me dije më shumë se çfarë ka ndodhur, çfarë pritet të ndodhë në ditët në vazhdim për reformën zgjedhore. Kujtojmë që sipas marrëveshjes politike është 15 marsi, afati i fundit kur kjo reformë zgjedhore duhet të përfundojë, pasi kujtojmë që në fund të marsit pritet të mbritet edhe Këshilli Evropian, ku do të merrte një vendim për çeljen e negociatave për Shqipërinë, dhe kujtojmë që reforma zgjedhore është një nga kushtet e vendosura nga Brukseli për Shqipërinë. Ndërkohë, një tjetër zhvillim i rëndësishëm i ditës së sotme është edhe marrja e detyrës dhe ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonjës Yuri Kim, e cila ka dorëzuar tani më edhe kredencialet në presidencë. Fiorella, dua të pyes çfarë mbetet prioritet për zonjën Kim për Shqipërinë? Me 22 janar, ambasadorja Yuri Kim borriti në Tiranë dhe një ditë më pas ajo nëpërmjet një statusi në Twitter deklaroi që është koha për t'i përveshur mongët. Sot, gjatë ditës së sotme, rreth orës 10 ka dorëzuar dhe kredencialet në presidencë dhe më pas në këto momente pritet që të dalë dhe nga ambasada një prezantim për publikun dhe për të gjithë mediat dhe për institucionet shqiptare. Ambasadorja Yuri Kim, e cila ka zëvendësuar Donald Lu, pritet të vazhdojë dhe misionin e Shtetet e Bashkuara, angazhimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sa i përket reformës në drejtësi. Kujtojmë që gjatë gjithë këtyre ditëve ka qenë ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, e cila ka bërë thirrje për ngritjen e organeve sa më shpejt të drejtësisë, siç është SPAK-u dhe BKH-ja, madje ka bërë edhe thirrje për kreun e BKH-s, e cila sipas ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës do të jetë edhe një FBI shqiptare. Faleminderit Fiorella Beleshi për raportimin dhe për gjitha këto detaje të rëndësishme që ndave me ne mbi zhvillimet kryesore. Komisionit të reformës zgjedhore. Mirë, në këto momente duket se ka disa zhvillime sa i përket diskutimeve që janë realizuar pak më herët në Këshillin Politik, ndoshta do të kemi një prononcim edhe nga zoti Gjiknuri, e ndjekim drejt për drejt bashkë. Zoti Gjiknuri, keni një dakordsi për sa i përket e sigurisë së punës, nga do ta nisni punën e reformës? Aty është listuar një numër çështje që kanë qenë objekti punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, pretendime disa nga të cilat reflektojnë dhe shqetësimet e opozitës, pra praktikisht janë të gjitha çështjet që janë objekti punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, duke filluar që nga përmirësimi i administratës zgjedhore, financimi i fushatës zgjedhore, çështje që kanë të bëjnë me kuotat gjinore, çështje që kanë të bëjnë me parandalimin e krimeve zgjedhore, përmirësimin e aspektit të llogaridhënies të administratës shtetërore në fushata zgjedhore. Pra praktikisht janë gjitha çështjet përfshirë, pse jo, edhe disa shqetësime të ngritura nga opozita, një pjesë të cilave janë pjesë e raporteve të Odirit, por në fund të fundit ne ja kemi bërë qartë opozitës dhe u diskutua edhe në grupin e punës që për këto çështje që ata i mendojnë shumë specifike le të vinë me propozimet e tyre. Pra, qofse opozita ka pretendime për forcim të legjislacionit penal, ka çështje të tjera të aspektit organizativ, apo propozon skema që do të jenë më efikase
për të parandaluar shkelje zgjedhore, le të vinë me propozime konkrete dhe ne do t'i shqyrtojmë, dhe nëse janë patjetër, pra grupi punës do t'i shqyrtojë, qofse janë dhe në përputhje me rekomandimet e ODIR-it, natyrisht do bëjmë pjesë e licitacionit zgjedhor. Pra, këtu kemi një dakordsi, vendosën afate konkrete. Ideja është që brenda 15 marsit kjo punë të përfundojë, duke filluar nga gjërat që janë më të thjeshta për t'u arritur dhe që është bërë një... Mirë, ndoqëm një pjesë nga deklarata e bashkëkryetarit Komisionit për Reformën Zgjedhore, nga diskutimet e sotme për më shumë mund të vjoni ta ndiqni live në Ora News. Ne do të vazhdojmë rrjedhën e këtij edicioni informativ, ndërkohë që diskutimet për reformën zgjedhore kanë nisur, opozita deklarohet e vendosur për zhvillimin e zgjedhjeve të parakohshme. Edmond Spau në takimet e zhvilluara në Mirdit thekson se pas miratimit të ndryshimeve në kod do të pritet vendosja e datës së votimeve në të kundërt nën kryetari Selis Blu paralajmëron protesta. Nëse pas miratimit të reformës zgjedhore, mazhoranca nuk do të pranojë të caktohet data e zgjedhjeve të parakohshme, të përgjithshme dhe vendore, opozita do t'ju rikthehet protestave masive. Paralajmërimi ka ardhur nga nënkryetari i Partisë Demokratike Edmond Spau, i cili mori pjesë në aktivitetin e organizuar për 29 vjetorin e krijimit të Partisë Demokratike në Mirdit. Protestat do të jenë rruga që do të na shoqërojë ne nëse pas 15 marsit nuk caktohet data e zgjedhjeve të përgjithshme të parakohshme. Edhe për këtë synim, demokratët janë të angazhuar që reforma të përfundojë brenda afateve të caktuara. Gjithçka e kemi gati dhe do të luftojmë që në 15 mars reforma zgjedhore të ketë përfunduar. Kjo është detyra jonë. Qëndresa dhe bashkimi është formula e demokratëve për të larguar Edi Ramën dhe për t'i dhënë shqiptarëve qeverisjen e duhur. Edi Ramën do e rrëzojmë ne, Edi Ramën do e rrëzoj Partia Demokratike, do e rrëzoj sërish rinjia e këtij vendi. 29 vjetori i Partisë Demokratike në Mirdit bëri bashkëthemelues, kontribues e antar të kësaj force politike, ndërsa u kërkua angazhimi maksimal i strukturave për t'u përgatitur për zgjedhje. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një takim në Berlin me kancelaren gjermane Angela Merkel. Para takimit Merkel për Reuters u shpreh se do të kërkojë nisjen e bisedimeve për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në një samit Bashkimit Evropian në mars. Madje ajo shton se duhet arrihet një marrëveshje në mbledhjen e KS në mars për të filluar negociatat me të dyja vendet. Kancelaria thekson se si Maqedonia e Veriut edhe Shqipëria kanë realizuar reformat, ndaj dhe për këtë shkak po punohet për të arritur rezultatet e dëshiruara në mars. Pjesë e diskutimit mes kancelares Merkel dhe kryeministrit Rama ka qenë edhe situata e krijuar në Shqipëri pas tërmetit të 26 nëntorit. Në mbështetje të vendit tonë në datën 17 shkurt në Bruksel do të zhvillohet konferenca e donatorëve. Më herët kryeministri Edi Rama bëri të ditur se dëmi është 1 miliard euro, ndërsa bilanci përfundimtar pritet të dalë në 4 shkurt. Virusi kinez ka vënë në lëvizje edhe autoritetet shqiptare. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu në mbledhjen e task force-s ka theksuar se për vendin tonë nuk ka asnjë rrezik. Megjithatë, ajo ka bërë të ditur edhe shtimin e masave. Shqipëria mbetet një vend me rrezik të ulët për sa i përket depërtimit të koronavirusit të ri. Por, duke qenë se është një risk eminent, edhe Shqipëria po merr masat paraprake për mbrojtjen dhe kontrollin ndaj këtij virusi. Aktualisht, Instituti i Shëndetit Publik ka përforcuar survejancën e infeksioneve të rënda respiratore akute në bashkëpunim me të gjitha spitalet e vendit. Ne kemi marrë masa për të rritur survejancën në pikat e kalimit kufitar, aeroport, me njësinë tonë të përhershme të shëndetësisë. Për sa i përket një elementi që është thelbësor mbi kapacitetet tona dhe logjistikën për të përballuar situatat e emergjencës, dua që të them se ne kemi një survejancë shumë të mirë të infeksioneve respiratore të rënda, si dhe atyre akute në të gjithë vendin, dhe sistemi i kapjes së hershme dhe njoftimit të hershëm është i mirë përcaktuar dhe funksionon më së miri. Dihet deri tani që është një virus që përhapet me rrugë respiratore, siç është edhe gripi, por që nuk ka asnjë gjë të veçantë deri tani në lidhje me përhapjen e këtij virusi. Prandaj edhe masat paraprake që merren janë masa të higjienës së përgjithshme. Dua ta theksoj edhe një herë, kjo është një emergjencë për shëndetin publik për Kinën, por jo për Shqipërinë. Mbledhjen e task force-s e ka ndjekur gazetarja jon Rovena Neziri, e kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Rovena, të përshëndes, cilat janë disa nga masat e shtuara që kanë ndërmarrë autoritetet.
Besa të përshëndes, në fakt për sa i përket institucioneve shëndetësore, kanë qenë pikërisht përfaqësues të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza që kanë deklaruar se janë hapur edhe ambiente të reja me akses të ri me dhoma izolimi për të gjitha rastet që do të jenë të dyshuara si të prekura ndoshta me koronavirus. Janë hapur këto ambiente pra në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, por edhe në sanatorium, në spitalin Shefqet Ndroqi. Për sa i përket edhe kontrollit të udhëtarëve, ka qenë shefi i kufirit zoti Eduard Merka, i cili është shprehur se që prej ditës së sotme do të ketë kontrolle dhe në pikat e kalimit kufitar toksor, por edhe detar përpos aeroportit të Rinasit. Megjithatë nuk ka patur një specifikim se si do të kryhen këto kontrolle, duke patur parasysh se nuk e ka cilësuar nëse do të ketë ekipe mjekësh të shtuar, siç po ndodh në fakt në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Në aeroportin e Rinasit janë mjaftuar me ekipin e mjekëve të cilët janë të përhershëm në këtë pikë kalimi, ndërsa në pikat e kalimit kufitar dhe ato detar nuk janë dhënë detaje se si do të kryhen pikërisht kontrollet e udhëtarëve të cilët mund të jenë të prekur me koronavirus. I është dhënë një lloj përgjegjësie edhe vet udhëtarëve të cilët duhet të deklarojnë në rast se kanë shqetësime, siç janë ato të simptomave që ka shfaqur deri më tani koronavirusi, temperaturë e lartë, edhe shqetësime ndoshta përmes kollës dhe rrugëve të frymarrjes. Faleminderit Rovena Neziri për raportimin lidhur me masat e marra sa i përket koronavirusit, ndërkohë do të shohim se si paraqitet situata edhe në pikat tjera kufitare. Në Gjirokastër ndodhet gazetarja jonë Entiola Budo, cilën e kam në lidhje të drejt për të na informuar për masat e marra në kufi. Entiola, të përshëndes, nuk e di nëse e kam gazetaren në lidhje në këto momente, po atëherë, Entiola, cilat janë masat e marra në pikën kufitare të Kakavijës dhe nëse keti informaciona ka pasur shtetas kines cilët kanë kaluar kufirin brenda Shqipërisë? Jo, përshëndes Besa, në fakt këtu në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës situata e punës është në përditshmëri, nuk ka ndryshuar absolutisht asgjë, nuk janë marrë masa, të paktën sipas burimeve zyrtare të marra nga drejtoria e kufirit këtu në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës nuk është dashur sipas drejtuesve që të merren masa shtesë, duke qenë se përgjatë 3 muajve të fundit sipas burimeve nuk ka kaluar asnjë shtetas kinez në pikën doganore të Kakavijës. Po ashtu, jam interesuar edhe pranë drejtorisë së shëndetit publik në Gjirokastër nëse edhe ata do të mund të instalonin ose e kanë në plan për të instaluar qoftë një staf pra mjekësor këtu pranë pikës kalimit kufitar të Kakavijës, por sipas tyre nuk ka ardhur ende një urdhër nga Ministria e Shëndetësisë për të ngritur një grup pune për të qëndruar vigjilent në rast se do të kemi ardhje të shtetasve kinez. Sipas burimeve doganore ka më shumë se 3 muaj që në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës nuk ka kaluar asnjë shtetas kinez. Dhe kjo referuar edhe pikave të tjera që ndodhen në jug. Faleminderit Entiola Budo për raportimin e situatës në pikën kufitare të Kakavijës, por çfarë ndodh në portin e Vlorës, do të kemi gazetarin tonë Edi Ruçi në këto momente, i cili do të na përcjell më shumë detaje. Nuk e di nëse e kam Edin. Po, mundojmë sigurisht që të bëjmë një pasqyrim të gjithë situatës si paraqitet ajo në pikat kufitare. Edi, të përshëndes, po, fjala për ty. Përshëndetje, me një urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë me informacione që ne kemi marrë të mbritur ditën e njëjtë në portin detar të Vlorës, institucionet portuale në bashkëpunim me AKU-n kanë zhvilluar kontrolle përgjatë gjithë ditëve ku porti është funksional për sa i përket përballimit me sukses të gjithë personave të ardhur nga Azia dhe kryesisht pikërisht nga Kina. Për këtë arsye është ngritur një grup i gatshëm i përbërë me 3 persona, të cilët rinë gjatë gjithë kohës në gatishmëri për të parë personat me origjinë aziatike për të bërë dhe kontrollet mjekësore të tyre. Gjithashtu u shtuar një pyetje bazë në kontrollet doganore, ku të gjithë udhëtarët që kalojnë në drejtim të Brindisit pyeten nëse kanë qenë gjatë muajit janar në Kinë ose në vende të ndryshme aziatike dhe nëse përgjigjen pozitivisht, atëherë i ushtrohen kontrolle mjekësore. Gjithashtu dhe në dogan, AKU merr masat për kontrollet e të gjitha produkteve ushqimore të dalë nga vendi jonë në drejtim të shtetit të
spitalizë më pas në shtetet ndryshme të Europës. Nga informacionet deri tani në 2 javët e fundit në qytetin e Vlorës dhe në portin detar të Vlorës nuk raportohet asnjë person i cili mund të ketë vizituar. Nuk raportohet pra për persona ashtu siç deklaron në këto momente edhe gazetari ynë Edi Ruçi nga Vlora, nuk ka një situatë problematike për vendin tonë sa i përket koronavirusit, megjithatë të gjitha masat paraprake janë marrë tani më ashtu siç deklarojnë edhe institucionet, por çfarë ndodh aty ku ka qenë edhe burimi i kësaj epidemie në Kinë, numri i viktimave ka shkuar në 80, numri i të prekurve në 2700, deklarojnë autoritetet. Bilanci i viktimave nga virusi në Kinë u rrit të hënën në 80, duke lënë me qindra në luftë për jetën. Rastet e reja u konfirmuan në shumicën e